Sulmet e Erion Veliajt ndaj televizionit Ora reagon Partia Demokratike, kryebashkiaku është armiku më i madh i gazetarëve. Mesazhe mafioze ndaj medias po përdor policinë dhe strukturat e tjera shtetërore. 4 bashki pa kryetar presidenti Meta, nëse ka marrëveshje të gjithë pranuar, gati të dekretoj zgjedhjet, largimi i Ardian Dvoranit nga gjykata e lartë i vonuar. Ekzekutimi mafioz në mes të Tiranës, 30 plumba ndaj hekuran Billës, autorët përdorën 3 makina për atentatin, pista kryesore e hetimit mbetet hasmëria. Hashim Thaçi, intervistë për radio televizionin Ora, lajçak të njohë Kosovën si shteti i pavarur, bëhe të ndalë abuzimet. Presidenti përjashton rikandidimin për një mandat të dytë, do të jetë qytetar i lirë. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në radio televizionin Ora. Partia Demokratike ka denoncuar presionin dhe sulmet që ka ndërmarrë në vijimsi kryebashkiaku Erion Veliajt ndaj televizionit Ora. Nëpërmjet një deklarate, ish kryetaria e Komisionit të Medias Albana Vokshi u shpreh se Erion Veliajt është shndruar sot në një nga pushtetarët më të rrezikshëm kundër lirisë së medias. Vokshi tha se rasti i televizionit Ora është më flagranti në radhën e gjatë të mediave që Erion Veliajt i kërcënon me qëllim mbylljen e gojës dhe mos transmetimin e kronikave kritike. Një muaj më parë, mediat vendase dhe ato ndërkombëtare, gazetar, personalitete politike, organizata të shoqërisë civile në Shqipëri dhe jashtë saj, u renditën në mbështetje të televizionit Ora. Në ato kohë ishte ISH që pas vendosjes së një gjobe për shkak të emisioneve me debat, dërgoi edhe një tjetër shkresë për mbylljen e televizionit. Pikërisht pas kësaj kërkese, pas verifikimit të parregullsive në akt ekspertim dhe reagimit të fortë brenda dhe jashtë Shqipërisë, ISH korrigjoi vendimin duke tërhequr kërkesën për mbyllje. Ashtu siç edhe ju kemi informuar, presionet nuk kanë dalur. Prej muajsh kreu i Bashkisë së Tiranës ka vazhduar shantazhin ndaj gazetarëve dhe presidentit të Yldon Media Group, Ylli Ndroqi. Situata ka vënë alarm edhe opozitën e vendit. Rasti i televizionit Ora është më flagranti në radhën e gjatë të mediave që Erion Veliajt i kërcënon me qëllim mbylljen e gojës. Gazetarët e televizionit Ora janë prej muajsh në sulmin e pandërprerë të Erion Veliajt, për shkak të punës së pavarur të gazetarëve që vënë në dukje abuzimet skandaloze të Bashkisë së Tiranës, shkeljen e ligjit në tendera dhe dhënien e lejeve korruptive të ndërtimit. Ish kryetaria e Komisionit të Medias Albana Vokshi, përmes deklaratës për mediat, u shpreh se po përdoren edhe segmente të shtetit. Në shërbim të këtij mesazhi mafioz, Erion Veliajt ka angazhuar edhe institucione të tjera, përfshirë segmente të policisë së shtetit dhe organeve të tjera ligjzbatuese. Për Partinë Demokratike, këto metoda represive kundër fjalës së lirë janë të papranueshme. Erion Veliajt do të jap patjetër llogari për këtë. Bashkë me kryebanditin e Tiranës që kërcënon, fyen apo shantazhon gazetarët, do të jap llogari edhe çdo punonjës i shtetit që zbaton planin mafioz të Erion Veliajt. Qëllimi, sipas Partisë Demokratike, është i qartë. Mesazhi i Erion Veliajt është i qartë. Televizioni Ora duhet të pushojë kritikat ndaj tij dhe ndaj Bashkisë së Tiranës. Nëse nuk pranohen kronikat e gatshme të Veliajt, duhet të heshtin. Yldon Media Group, duke falendëruar shikuesit, por edhe mbështetjen brenda dhe jashtë vendit, do të vazhdojë të qëndrojë besnik parimit për të arritur sa më pranë të vërtetës. Sulmet mafioze të Erion Veliajt ndaj televizionit Ora, ndaj gazetarëve të saj, ndaj pronarit të televizionit Ylli Ndroqi, nuk kanë të bëjnë thjesht me një person apo me një televizion. Ato janë sulme kundër lirisë së shprehjes. Mazhoranca dhe opozita në Këshillin Politik pritet kenë gati në fillim të javës që vjen draftin e plot të kodit të ndryshuar zgjedhor për ta çuar atë në kuvend. Në mbledhjen e sotme të Këshillit Politik u ra dakord që reklamat politike në media të jenë pjesë e kodit, ndërsa sa i përket financimit partive, privati nuk mundet të financojë më shumë se 3 fishin e financimit shtetëror. Maksimumit të martën shpresoj që unë të çoj zyrtarisht draftin në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe më pas draftit të vazhdoj diskutimet për në parlament. Do të lejohen reklamat politike, pavarësisht se ka pas një rekomandim të Këshillit të Evropës,
Mendojmë që akoma nuk jemi në kushtet që të ndalojmë reklamat politike. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financimet për partitë dhe tavani do të jetë në raportin 1:3, pra 3 herë më shumë se sa buxheti që do të marrin nga buxheti i shtetit, partitë do të jetë tavani për financimet private. Këshilli do të punojë për të mbyllur dakordsinë e plot teknike. U la detyrë që në fillim të javës, pra ditën e hënë, të kemi versionin e plot i cili parashikon të gjitha këto garanci, ndërkohë që vazhdojmë për të përmbyllur ato elemente që mund të jetë nevojshme në aspekte siç janë tek financimi apo kryesisht tek çështja e medias. Kreu i shtetit Ilir Meta nuk e ka përjashtuar mundësinë për të zhvilluar zgjedhje të parakohshme për 4 bashkitë e mbetura pa kryetar, në rast se të gjitha palët politike gjejnë mirë kuptimin për këtë gjë. Në komunikimin e tij të përjavshëm, presidenti foli edhe për vendimin e KLG-s për shkarkimin e Ardian Dvoranit, të cilin e konsideroi të vonuar. Marrëveshja 5 Qershorit mes PD-s dhe PS-s si dhe me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve duket se ka zbutur edhe qëndrimin e presidentit Ilir Meta për sa i përket zgjedhjeve të 3 Qershorit të vitit të shkuar. I pyetur nga Radio Televizioni Ora nëse do të çonte në zgjedhje 4 bashkitë të cilat kanë mbetur pa drejtues, Ilir Meta tregon kushtin me të cilin mund ta merrte këtë vendim. Në rast se gjitha palët do të arrinin në një marrëveshje dhe kjo do të mbështete edhe nga komuniteti ndërkombëtar, nuk do të përpiqesha të bëhesha bllokues. Ndërsa përsa i përket mbajtjes së zgjedhjeve vendore në të njëjtën ditë me parlamentarët, presidenti vë para kushtetutën. Presidenti do të veprojë gjithmonë në raport me kushtetutën, jo si ai do dëshironte. Kam thënë që për mua si president, edhe zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet vendore duhet të ishin mbajtur dje. Kërkesa e opozitës parlamentare për listat të hapura e Ilir Metës si kujton greven e TV Oris në 2008, por në këto momente sipas tij më rëndësishme është legitimiteti i institucioneve. Të mos kemi më këshilla politik, si këshillat popullor. Të kemi vetëm një parlament, ku politika bëhet parlament, ku dialogu bëhet në parlament, mezi po pres që ajo të vi këtu dhe unë ta afirmos. Betejë e presidentit me kreun e KED-s një ditë më parë përfundoi me një fitore të kreut të shtetit, pasi KLG shkarkoi Dvoranin nga gjykata e lartë. Në vlerësimin tim është i vonuar, po sidoqoftë është pozitiv. Kjo dalje për mediat e Ilir Metës i koincidoi me ditëlindjen e Partisë Socialiste dhe ato të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kreu i shtetit uroi socialistët e vjetër, ndërsa për Ramën dhe Bashën kishte edhe një këshill. Kam nisur një urim dhe një shishe verë, 2 palët të reflektojnë dhe të na japin marrëveshje të tjera që i shërbejnë plotësimit të 15 kushte. Vrasja e Hekuran Billës në kryeqytet përjetuesit është kryer si shkak i hasmërisë që lidhet me vrasjen e 2006-s, ku si autor u dënua 40 vjeçari. E gjithë ngjarja ka ndodhur në pak sekonda, ku autorët kanë shtënë nga automjeti në lëvizje. Kamerat e sigurisë kanë dokumentuar lëvizjet e automjeteve të përdorura në vendngjarje, por jo momentin e ekzekutimit. Ky është vendi në zonën e komunës së Parisit ku ekzekutua mbrëmjen e të enjtës Hekuran Billa. Ndaj 40 vjeçarit janë shtënë të paktën 30 plumba, duke e lënë të vdekur në vend gjatë momentit që ai po parkonte automjetin e tij tip BMW X6. 40 vjeçari sapo ishte kthyer nga Durrësi për të takuar me motrën, e cila ka një biznes pranë qendrës tregtare tek komuna e Parisit. Ai ka mbërritur nga selita, ndërsa autorët, të cilët janë sinjalizuar nga bashkëpunëtorë të tjerë, janë afruar pranë automjetit të viktimës. Ekzekutorët, të cilët vinin nga drejtimi i kundërt, kanë qelluar pas zbritur nga automjeti të paktën 30 herë ndaj viktimës. Nga 11 prej plumbave që kanë goditur automjetin, 2 prej tyre kanë prekur viktimën, një në kokë dhe një në trup. Hekuran Billa, i njohur edhe me emrin Herland Bilali, ka gjetur vdekjen e menjëhershme, ndërsa ekzekutorët kanë ikur nëpërmjet rrugicave drejt Unazës së Madhe për të mbërritur në kombinat dhe më pas në pezë të vogël. Autorëve u është dashur rreth 15 minuta për t'u larguar nga zona e komunës së Parisit në drejtim të zonës së Pezës, ku kanë djegur automjetin. Në këtë rrugicë të fshatit ndodhen ende mbetjet e automjetit, i cili u shkrumbua plotësisht. Grupi hetimor, i cili u rikthye sërish në vendin ku është djegur automjeti, beson se autorët janë larguar drejt Durrësit, duke përshkuar rrugën dytësore.
Edhe pse zona ku ka ndodhur vrasja është e monitoruar me kamera sigurie të bizneseve dhe të qendrës tregtare, asnjë prej tyre nuk ka arritur të dokumentojë momentin e ekzekutimit. Të vetmet pamje të siguruara nga policia janë momenti i lëvizjes së autorëve përpara ngjarjes, si edhe momenti i largimit me shpejtësi drejt selitës. Për të realizuar atentatin, dyshohet se janë përdorur 3 automjete, ku njëri prej tyre duket i qartë në pamjet filmike. Hetuesit besojnë se identifikimi i këtij automjeti do të çojë në zbardhjen e atentatit. Policia ka marrë në pyetje edhe familjarët e 40 vjeçarit, të cilët kanë mohuar pistën e policisë për shkak të hasmërisë. Sipas tyre, ky konflikt është sqaruar prej disa kohësh, ndaj edhe 40 vjeçari lëvizte i lirë. Por pavarësisht kësaj, hetuesit kanë si pistë kryesore atë të vrasjes për hasmëri, duke qenë se Billa ka ekzekutuar një shtetas shqiptar në Angli në vitin 2006. Pistë mbështetëse për hetuesit është edhe ajo e vrasjes për përfshirje në një grup të shfrytëzimit të prostitucionit. 40 vjeçari ekzekutuar te komuna e Parisit mbrëmjen e sejntes edhe pse ishte dënuar me burgim të përjetshëm kishte fituar lirin në sajt të manovrimeve juridike që janë bërë në gjykatat shqiptare. Ka qenë fillimisht gjykata e apelit që ka hequr burgimin e përjetshëm të akuzuarit dhe më pas lirin ja ka falur gjyqtarja e Krujës Enkeleda Hoxha, për të cilën ka nisur një tjetër verifikim nga Inspektoriati i Drejtësisë. Një ditë pas vrasjes së 40 vjeçarit e Kuran Billa te komuna e Parisit, inspektori i lartë i drejtësisë ka nisur verifikimet e vendimeve që sollën lirimin e tij nga burgu pavarësisht se ishte dënuar për jetë. Zyra e inspektorit të lartë të drejtësisë ka bërë me dije se ka nisur verifikimin e këtyre fakteve dhe të rastit, nisur nga deklarimet e bëra në media, ndërsa nga të dhënat e deri tanishme të mbledhura rezulton se Billa ka qenë dënuar me burg për jetë për vrasjen e një shqiptari në Angli. Ky vendim është njohur nga gjykata shqiptare në 13 maj 2014 nga gjyqtari Altin Abdiu, por në 20 korrik të vitit 2016, ish gjyqtari i gjykatës së apelit të Tiranës Lefter Jaja ka vendosur të ndryshojë vendimin e gjykatës së Tiranës për njohjen e burgut të përjetshëm dhe dënimin e Billës përfundimisht me 25 vite burgim. Pas këtij vendimi, gjyqtarja e gjykatës së Krujës Enkeleda Hoxha vitin e kaluar i ka falur 5 vite dënim me Kuran Billës, duke e liruar me kusht. Kjo gjyqtare është në hetim administrativ nga inspektori i lartë i drejtësisë për të paktën 3 raste të lirimeve të parakohshme të personave të dënuar për vepra të rënda penale. Gjyqtarja Hoxha i ka hapur dyert e burgut, ish numri 2 të bandës së Durrësit e Endrit Dokle, duke i shuar dënimin për jetë Gen Stafilit të dënuar për vrasjen e komisarit të policisë Arben Zyleftari, si dhe Ilir Pajet, të cilit i kishte mbetur mbi 1 vit dënim. E Kuran Billës, kjo gjyqtare i fali 5 vite burg, duke nxjerrë në lirim me kusht, por ndonë se ka disa muaj që hetimi ka nisur. ILD nuk ka dalë deri tani me një vendim për gjyqtaren e Krujës. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar hetimet për grabitjen e 9 prillit 2019 në Rinas, ku vodhën me armë 7 milion euro në pistën e avionëve. Spaku ka komunikuar akuzën personave të arrestuar për këtë ngjarje dhe pritet që dosja të shkojë në gjykat për seancën paraprake. Të pandehur për këtë çështje janë marrë vëllezërit Eldi dhe Klement Çala, Oltion Veseli, Elton Pikli, Renaldo Sulo e Alkond Bengasi. Ndërsa pushtetasin në Ragip Hajdini, i njohur si Daja nga Kosova, i cili ndroi jetë të martë në spitalin e traumës, do të pushojnë akuzat. Spak ka cilësuar si kreun e grupit kriminal Axhmir Murata, që u vra ditën e grabitjes gjatë përplasjes me armë me policinë jashtë aeroportit. Në kërkim vazhdon të jetë Talo Çela, për të cilin është vendosur mas sigurie në mungesë. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të vendosë nëse çështja do të kalojë për gjykim ose do ta kthejë për jetim me qëllim plotësimin e dosjeve me prova. Një 71 vjeçar nga Durrësi i prekur nga koronavirusi ka humbur jetën në spitalin infektiv, ndërkohë Ministria e Shëndetësisë njoftoi për 32 raste të reja në 24 orët e fundit. Pavarësisht të rënies së lehtë të numrit të infektimeve, Ministria e Shëndetësisë apeloi që qytetarët të ruajnë distancimin social dhe të zbatojnë masat anti-Covid. Kurba infektimeve nga koronavirusi mbetet e lartë në Shqipëri, edhe pse Ministria e Shëndetësisë raportoi 31 raste të reja në 24 orët të fundit. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar COVID-19. 31 raste kanë rezultuar pozitive me COVID. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë.
Gjatë 24 orëve të fundit, një 71 vjeçar nga Durrësi ka ndërruar jetë në spitalin infektiv, ku ishte i shtruar prej më shumë se 2 javësh, ndërkohë që nën kujdes janë 48 pacientë, prej të cilëve 7 në terapi intensive. Për shkak të rasteve të shtuara të ditëve të fundit, përfaqësuesja e ISHP-s Eugena Tomini apeloi për qytetarët të ruajnë masat e distancimit social. T'jemi të kujdesshëm për shëndetin ton dhe të afërme ndaj COVID-19. Të respektojmë distancimin fizik, jo më pak se 1.5 metër, aty ku nuk është e mundur të përdoret maska mjekësore. Të evitojmë grumbullimet masive, ceremoni gëzimi, ceremoni vdekjeje, ceremoni fetare, të evitojmë kontaktet, dhënjet e duarve, përqafimet, të respektojmë higjienën respiratore, të kollitemi apo të teshtim në këndin e bryllit, dhe të gjitha masat duhet të kombinohen me higjienën e duarve. Është shumë e rëndësishme që në luftën kundër Covid jemi të gjithë bashkë. Ministria bëri me dije se Tirana, Puka, Shkodra, Vlora, Durrësi dhe Kruja mbeten qytetet më problematike me rastet e reja, ndërkohë që gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 33 qytetar të prekur nga koronavirusi. Një ditë pas provimit të dytë të maturës shtetërore në lëndën e gjuhës shqipe dhe letërsisë, qindra maturantë mblodhen para Ministrisë së Arsimit në një protest me 3 kërkesa. Sipas tyre, provimi ishte i ndërtuar me pyetje subjektive dhe disa alternativa që ishin përfshirë nuk ishin pjesë e programit mësimor që ata kanë zhvilluar. Maturantët e Tiranës protestuan të premten para Ministrisë së Arsimit kundër përmbajtjes së tezës së provimit të gjuhës